Tu jemi një, jemi të pandarë, heci I po qemi një fëkëm e pardjeshme, e gropos, gjitha ose e ligjëron, të gjitha hecet e gabuara bilumen shqiptarë. Jo vetëm që janë hecet e devijim, hecet e tjerë, dhe kanë një ndikim caktuar nësa heci që përshton mira 3.000 hektarë këto, 8.000 rejullim. Po kjo është diskutimin e dytë, ne të përqendrohemi kje para, dhe pasat nëjë mund të mbajmë një qëndim të kuar edhe për hecin e po qemi. Faleminderit shumë.